Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Nëse ju pret një ditë e rëndësishme në punë, apo thjesht natën e kaluar, keni ndenjur derivon dhe keni fjetur pak, ekzistojnë disa ushqime që rrisin energjinë dhe përqendrimin tuaj. Së pari uji. Ndjeni që truri po punon me ngadalë? Nëse natën e kaluar keni konsumuar alkol, atëherë kjo është arsyeja. Truri përbohet nga 80% ujë, ndërsa për alkolin dihet që e than atë. Në mënyrë që të rregulloni gabimin dhe të përshpejtoni aktivitetin e trurit, konsumoni sasi të madhe të ujit. Së dyti, vezët. Mëngjesi është vetvetiu shumë i rëndësishëm për funksionimin e duhur të trurit. E plus, nëse përmban një vezëzier, asnjëherë nuk do t'ju ndodhë të haroni një takim apo të dërgoni një email të rëndësishëm. Së treti, çaj. Relaksoni me një filxhan çaj të nxehtë. Ai ndihmon në mbrojtjen e organizmit nga lodhja dhe rregullon përqendrimin. Kjo veçanërisht është për çajin e gjelbër, sepse është i mbushur me antioksidues. Së katërti, portokalli. Ky frut është i pasur me vitamin C, i cili rrit shpejtësinë e trurit dhe aftësitë motorike. 5. Çokolada e zezë është e mbushur me flavonoid, i cili përmirëson qarkullimin e gjakut në tru dhe që paraqet shkëputjet e prodhimit të endorfinës, hormon i lumturisë. Dhe së fundmi, spinaqi. Mos lejoni që inteligjenca juaj të humb. Vitamina K në fletët e spinaqit ruan funksionin e trurit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.